Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin bëri të ditur të martën se vendi i tij do të drejtonte një operacion shumë këmbësh për të mbrojtur anije tregtare në detin e Kuq, në një kohë që rebelët Huthi të Jemenit që mbështeten nga Irani kanë shtuar sulmet me raketa dhe dron ndaj mjeteve të tilla në kundërpërgjigje të operacionit që Izraeli po zhvillon në rrugën e Gazës. Sulmet e rebelëve detyruan gigantin British Petroleum dhe kompani të tjera të vendosnin që anijet e tyre të shmangnin dalje në detin e Kuq duke mos u futur në kanalin e Suezit, çka i detyron ata që për të udhëtuar nga Azia për në Europë dhe anasjelltas të lundrojnë për rreth kontinentit afrikan, duke zgjatur kështu kohën e udhëtimit me deri në 30 ditë. Nga Bahreini, ku ndodhet edhe komanda marinës amerikane e lindjes së mesme, Lloyd bëri të ditur se operacionit të sigurisë në detin e Kuq, që do të drejtohet nga SHBA, janë bashkuar edhe Mbretëria Bashkuar, Bahreini, Kanadaja, Franca, Italia, Holanda, Norvegjia dhe Spanja. Trupat të këtyre vendeve do të ndërmarrin patrullime të përbashkëta në jug të detit të Kuq dhe në gjirin e Adenit. Kjo është një sfidë ndërkombëtare që kërkon veprim të përbashkët, u shpreh Austin. Në një takim virtual me homolog nga 40 kombe të tjera, Austin ju bëri thirrje atyre të kontribuojnë ndërsa dënoi veprimet e papërgjeshme siç i cilësoi ai të rebelëve Huthi.